Përshëndetje të nderuar shikues dhe mirë se vini në edicionin ton informativ 21 Live News. Dy liderët institucional, presidentja Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti, do të qëndrojnë jashtë shtetit ditët e ardhshme në dy vende të ndryshme. Presidentja Osmani ka udhëtuar për në Austri për të marrë pjesë në forumin evropian Alp BA 2023. Ajo do t'jetë folëse në panelin kryesor i cili do të fokusohet në rishikimin e politikës së zgjerimit, adresimit të sfidave politike dhe të sigurisë, si dhe avancimin e Kosovës në rrugën drejt integrimit evropian. Para nisjes së forumit, presidentja Osmani është takuar me disa të rinë shqiptar në Austri, me çrast ka publikuar fotografin nga Alpët Austriake. Një mëngjes frymëzues në Alpët Austriake, me të rinjt e arzakonshëm shqiptar para forumit evropian Alp BA 2023, ka shkruar Osmani. Ndërsa kryeministri Albin Kurti ka udhëtuar në Sloveni, ku do të marrë pjesë në forumin strategjik të Bledit. Siç bën të ditur, qeveria Kurti sonte do t'i bashkohet darkës së punës të ftuar nga kryeministri i Slovenisë Robert Golob. Ndërkaq të hënën do të jetë pjesë e një paneli të diskutimit së bashku me lider të rajonit, si dhe do të zhvilloj disa takime bilaterale. Në ditën kur janë bërë 2 muaj që nga vendosja e masave të BE-s për Kosovën, qeveria Kosovës ka marrë kritika për sankcionim për shkak të, siç thuhet, politikave të gabueshme. Deputeti i LDK-s Driton Selmanaj përmes një shkrimi në Facebook ka renditur pasojat që, sipas tij, i erdhën Kosovës nga ndëshkimi bllokut evropian. Dita e 60 apo 2 muaj që kur bota demokratike i vendosi sankcione shtetit ton, janë bllokuar miliona euro për projekte kapitale në nivel qendror dhe lokal. Janë bllokuar miliona euro për projektet për ndërmarrjet publike, janë bllokuar njohjet dhe antarësimet në organizatat ndërkombëtare, janë bllokuar vizitat e bartësve të institucioneve publike në shtete demokratike dhe institucionet ndërkombëtare. Në këtë gjendje e sjell vendin e vet vetëm një mendësi qeverisës së komuniste, totalitare dhe jo demokratike, ka shkruar Selmanaj. Ndryshe, qeveria gjatë gjithkohës thekson se masat e vendosura nga BE-a dhe mbajtja e tyre në fuqi, edhe pas hapave konkret për shtensionim të situatës në veri të vendit, është padrejtësi ndaj Kosovës. Në adresë të qeverisë dhe të deputetëve të partisë në pushtet, po vazhdojnë kritikat edhe përçasjen në formë sulmash ndaj sistemit të drejtësisë. Opozita vlerëson se sulmët e vazhdueshme në drejtim të prokurorisë dhe gjyqësorit cënojnë shtyllat kryesore të stabilitetit juridik të vendit. Ndërsa monitorues të sistemit të drejtësisë thonë se kjo çasje mund të ndikojë negativisht në besimin e qytetarëve për sistemin e drejtësisë. Akuzat e zyrtareve qeveritar dhe deputeteve të shumicës parlamentare ndaj prokurorisë dhe gjykatave, të cilat erdhen pas arrestimeve për keqpërdorime me rezerva shtetërore, po cilësohen si të dëmshme për sistemin e drejtësisë në vend. Partia më e madhe opozitare në vend, PDK-ja, i quan të papranueshme dhe ndërhyrje në sistemin juridik sulmet nga ana e qeverisë ndaj prokurorisë dhe gjykatave. Tani, kjo metodë veprimi është e papranueshme dhe në shoqëritë demokratike të konsoliduara do të përbënte një shqetësim të madh, ndoshta një shqetësim të atij niveli sa do të ngrisë në këmbë gjithë shoqërinë, sepse këtu cënohet, më thonë, shtylla kryesore e stabilitetit juridik dhe kushtetues të vendit, dhe kur cënohet kjo shtyllë, atëherë do të thotë se vendi kalon në anarki apo kalon në sistemet famkëshia që i ka njohur historia, që janë diktaturat komuniste, fashiste e tjera. Prandaj unë e shoh me shumë shqetësim, kjo është një precedent i rrezikshëm, jo vetëm për ata hetues, prokuror, gjyqtar, por është rrezikshëm edhe për sistemin e drejtësisë Kosovës, është rrezikshëm edhe për të ardhmen e shtetit. Unë mendoj se këto forma veprimit, apo këto reagime siç i kanë shpërfaqur kryeministri, apo ministrja e tregtisë, industrisë, çfarë është ajo, dhe vetë drejtësisë, apo zonja Vetingu, këto tregojnë se këtu kemi të bëjmë me një implikim në këto afera të krimit të organizuar dhe të korrupsionit që tashmë po shifet se është institucional dhe i para
i atyre struktura parapolitike. Në Institutin e Kosovës për Drejtësi vlerësojnë se kritikat e ditëve të fundit të pushtetit kundrejt prokurorisë dhe gjykatave janë cënimi pavarësisë së punës së këtyre institucioneve të drejtësisë. Është normale që si qeveria, si ministri të ndëmarin veprimet e duhura, të drejtojnë prokurisë me qëllim që prokuria pasaj të vazhdoj punët e tyre dhe të drejtojnë çështjet në gjykata. Mirë po asesi të mos bëjnë ndërhyrje apo video të tilla të cilat më pasaj më të ndikojnë edhe në vetë besimin e qytetarit tek gjysori, po edhe në vetë punën e prokurisë, në atë mënyrë që të ndikohen në punët e tyre të mëtejshme. Akuzat e qeveritarëve dhe deputetëve të vetëvendosjes ndaj sistemit të drejtësisë i shohin si të papranueshme edhe njohës të fushës. Jeton Halimin nga Instituti për Studime Evropiane dhe Globale konsideron se kritikat po bëhen veçanërisht ndaj krye prokurorit Blerim Isufaj. Unë konsideroj se është cenimi sistemit ton drejtësisë dhe nuk mendoj që i bën mirë sistemit ton dhe është kundër kushtetuese dhe kundër ligjore. Siç ditë edhe ministrat tjere kanë sulmue Këshillin Prokurorial edhe këta prokurorinë speciale edhe veçanërisht e kanë me zotin Blerim Isufaj se është sipas këtyre qeverisë zoti Isufaj nuk është i mirë, nuk është profesional, është e kundërta zoti Isufaj është shumë profesional dhe se ka asnjë afër korruptive prej momentit kur është i kyçur në sistemin e Kosovës që është ka filluar me punë dhe unë mendoj që është njëri adekuat për me qenë kryeprokurori i shtetit. Në kundërshtim me sulmet dhe deklaratat e qeveritarëve dhe deputetëve të vetëvendosjes, ditë më parë kanë reaguar edhe Këshilli Prokurorial si dhe Shoqata e Prokurorëve, duke vlerësuar se sulmi dhe linçimi i prokurorëve përbën shkelje të patolerueshme dhe vënë në rrezik serioz edhe hetimet. Një sër reagimash dhe polemikash kanë gjallur edhe shtyrja e regjistrimit të popullsisë për herë të tretë. Kryeministri Kurti ka vajsuar Asociacionin e Komunave të Kosovës për, siç është shprehur, rezistencë të qëllimshme brenda Komisionit Qendror të Regjistrimit. Në anën tjetër, ushtruesi i detyrës së kryeshefit të Agjencisë së Statistikave të Kosovës i tha Radiotelevizionit 21 se arsyeja e shtyrjes së afatit është vonesa për marrëveshje me zyrën e kombeve të bashkuara UNOPS. Regjistrimi i popullsisë sipas raport të nismë datën 1 shtator të këtij viti është shtyer për muajin nëntor. Këtë e bëri të ditur kryeministri Kurti në mbledhjen e qeverisë të mbajtur të mërkurën, i cili ka fajsuar Asociacionin e Komunave të Kosovës për vonesa. Edhe pse përgatitjet u bën përkundër rezistencës së prodhuar edhe brenda Komisionit Qendror të Regjistrimit nga Asociacioni i Komunave të Kosovës, procesin nuk mund ta fillojmë para datës 1 nëntor 2023, pra 2 muaj më vonë për shkak të pamundësisë së Agjencisë së Statistikave të Kosovës që të planifikojë detajet me kohë. Drejtori i Asociacionit të Komunave të Kosovës, Sazan Ibrahimi, i u kundërpërzgjedh kryeministrit Kurti. A e tha se është e pakuptueshme që të fajsohet një organ jo qeveritar për bllokim të një procesi, siç tha ai, te e të rëndësishëm për komunat e Kosovës. Pra, asociacioni si organizat jo qeveritare nuk ka pas asnjë mundësi që të rezistoj, sepse aty në këtë komitet, në këtë trup, janë rreth 15 apo 16 antarë në total, dhe vetëm një vot e një organizate jo qeveritare nuk ka mund asesi të ndikoj që diçka të rezistohet saj përket të regjistrimit popullatës. Në anën tjetër, ushtruesi detyrës së kryeshefit ekzekutiv në Agjencinë e Statistikave të Kosovës, Ilir Berisha, i tha Radiotelevizionit 21 se shtyerja e procesit të regjistrimit të popullsisë është pasojë e mosarritjes të një marrëveshje me UNOPS-in. Ka se kishim një përvojë me 5 aktivitetet përimi që i zhvilluam në vitin 2022, dështuam 8 pestet për shkak të procedurave, ankesave dhe gjitha ato u kthyen nga 2 herë dhe nuk arritëm që në shkollë. Duke pa këto rreziqe, atëherë kërkuam që të shkohet në UNOPS dhe harxuam aq kohë sa që boni patjetër detyrueshëm që të tipet dhe një afat shtesë. Në 2 vitet e fundit konsiderohet se rreth 100.000 qytetarë e kanë lëshuar Kosovën. Profesori universitar i ekonomisë Muhammed Mustafa thot se në Kosovë është rritur trendi i ikjes dhe sipas tij numri i banorëve rezident mund të dalë shumë më i ulët se sa në regjistrimin e fundit. Nuk është krejt te paga, është edhe atmosfera në shoqëri, situata politike, perspektiva, shteti ligjor, shëndetësia, arsimi, krejt të bëhen bashkë
edhe i stimulojnë njerëzit me emigru, si kur t'i keshëm tash mos me konë emigracioni që kanë dohë, dhe pas qlirimit, fatkesisht, kanë dohë, dhe më thonë Kosova tash e ke pas 2.300.000 banor. Ne, tash na kemi mbetë, dhe më thonë, po ngecim, ka friga që edhe është zvoglu popullësia, duke shumë krasim me regjistrimin e kalum. Unë po mendoj është një problem që tash për me ditë gjendin që shikim, ishdo është më bo regjistrimi i ri i popullësis, e aje regjistrim po shtyhet, gjo që si mas mendimit e më është një problem. Bukur i theksum për me zhvillu politika duhura. Regjistrimi fundit i popullësis ishte bërë në vitin 2011, për herë të parë pas 30 vitësh. Nga të dhënat kishte dalë se Kosova ka afër 1.8 milion banor. Faljon e 100 eurove të tatimit në pronë për mes e ligjit, komunat e Kosovës se kanë cilësuar vendim arbitrar dhe të dëmshëm, nga i cili humbjet do t'jen diku më shumë e diku më pak. Komuna e Gjakovës, si pas kryetarit të saj, Ardiane Gjini, me këtë vendim, do t'humbas 2.4 milion euro. Gjini theksoj se nëse gjykata kushtetuese nuk vendos për pezullimin e përkoshëm të këti ligji, në Gjakovë do të rezikohen projektet në zbatim dhe ato që janë planifikuar. Ditë më parë, Asociacioni Komunave të Kosovës dorëzoi në gjykatën kushtetuese ligjin për tatimin në pronë. Vendimi për faljen e tatimit në pronë është bërë pa asnjë konsultim me komunat, thot kryetari i Gjakovës Ardian Gjini. Ai thekson se tashmë me rivlerësim të pronave ka dallime të konsiderueshme mes zonave dhe kësisoj, disa prej tyre paguajnë më shumë e disa zona paguajnë më pak. Faljen e tatimit Gjini e konsideron krejtësisht të gabuar. Në komunën e Gjakovës, shembull ta marrim, prej 42.000 pronave që paguajnë tatim të regjistruara, 32.000 prona e kanë vlerën tatimore në 100 euro. Thonë, paguajnë më pak se 100 euro. Vetëm 10.000 prona paguajnë më shumë se 100 euro, sa do që tjeta e vlerë. Që do të thotë, në bazë të normave që kanë dalë, 32.000 pronarë të pronave ju bjenë mos me pagu. Është gabim, është shumë gabim, përshkak se vendosja e kulturës së pagimit tatimit pronë, fillimisht është jetike për ndërtimin e kulturës shtetërore në Kosovë. Edhe është vendosë në Gjakovë, shumica dërmuese e paguin vetë tatimin pronë. Vlera cila kishme na lujt neve, është 2.4 milion. Mungesa e të hyrave nga tatimin e pronë që shkojnë ekskluzivisht në investime kapitale, rrezikon edhe disa projekte në Gjakovë. Ne obligohemi me imledh diku 3.3 milion prej tatimin pronë. Na tregojnë, duheni me imledh, 3.3 milion të atim në pronë. Tani ne e kemi kornizën bugjetore, i parashohim me imledh 3.3 milion, e ato mjetet që vinë prej tatimin në pronë dhe tyra vetënokët, gjitha shkojnë në investime kapitali, nuk guxojnë me shku diku tjetër. Në të njëjtën kohë tani na vjen një ligj, në bazë cilit na prej ati 3.3 milion që 2.4 milion vetëm i kemi të zhdukura. Nuk i marrim. Kjo na paraqet probleme të tepërt më dha edhe për projekte kapitale, cilat nuk kemi me mujt me i vazhdu, ose me i zhvillu vitin tjetër. Do është goxha problem. Asociacioni i Komunave të Kosovës ditë më parë ka dërguar në gjykatë kushtetuese ligjin për tatimin në pronë. Kreu i Gjakovës thotë se nëse gjykata kushtetuese nuk vendos mas të përkohshme të pezullimit të zbatimit të ligjit, për faljen e 100 eurove të tatimit deri në një vendim përfundimtar, atëherë janë duke kërkuar sqarime se si të kenë një zgjidhje. Jemi duke kërkuar sqarime se cilat janë mundësitë që me vendos nëse ky ligj merret në fuqi, nëse nuk ka ndonjë vendim gjykatës kushtetuese për ngrirje ose pezullim të implementimit, atëherë duhet me pa mundësitë, a kemi mundësi me nda zonat ne, për shkak se edhe një herë po ju them, është jashtëzakonisht gabim për të ardhmen e këtij vendi edhe të vetë qytetarëve, me pas diskrepanca të mëdha, me pas bashkëtetarë tonë cilët nuk paguajnë fare tatim, e disa tjerë paguajnë. Ndryshe, komuna e Gjakovës nuk ka ndonjë projekt të ri me qeverinë e Kosovës, por ato nga vitet e kaluara që po presin të finalizohen janë. Transiti i ri që lidh daljen për Prizren me daljen në Prishtinë, rruga Gjakov-Dolc, dalja për Prishtinë, si dhe tribuna perëndimore e stadiumit të qytetit. Projekte ka edhe në fushën e turizmit me Gjakovën, që sipas Gjinit, çdo herë më shumë po bëhet një vend atraktiv për tu vizituar edhe nga të huajt.
Nga subvencionimi për izolim të shtëpive në kuadër të programit për eficiencë të energjisë do të përfitojnë rreth 2.000 familje. Përfituesit do të marrin 25% të parave pasi të përfundojnë investimin në izolim. Thirrjes publike për izolim të shtëpive në kuadër të masave të eficiencës së energjisë për shtëpit individuale të banimit ju përgjigjen shumë qytetar. Nga fondi i Kosovës për eficiencë të energjisë thonë se qytetarët përfitues do të kenë mundësinë për subvencionim të termoizolimit të mureve të jashtme, të kulmeve si dhe ndrimit të dritareve dhe dyerve për 45% të vlerës së investimit deri në 5.500 euro. Qytetarët në 13 ditë para do të të kanë arritur që të janë mbi 2.000 aplikime me raport auditorit dhe qindrat e tjera pa raport auditorit që vendosën në listën e pritjes. Qytetarët gjatë aplikimit kanë shënuar edhe vlerën e investimit të tyre, do të që është para logaritur nga auditorët dhe në mënyrë automatike është bërë ndarja e 25% e cila i bie të subvencionohet nga fondi. Në këtë formë janë akumulu do të ato 25% qatë për të gjithë aplikuesit dhe në momentin e arritjes së kuotës buxhetore është mbyllur aplikimi në mënyrë automatike. Donse thirrja për aplikim është mbyllur para kohe, konjuhi thotë se kjo nuk përbën shkelje ligjore. Në këtë thirrje publike është specifikuar që fondi ruan të drejtën që të mbyllë thirrjen publike para datës së përcaktuar në rast se mbërrihet kuota buxhetore përcaktuar për këtë thirrje publike. Qytetarët përfitues, investimin në izolimin e shtëpive duhet ta nisin me paratë e tyre e më pas, nëse i kanë respektuar kushtet dhe pas verifikimit nga Komisioni Përkatës, do të marrin paratë nga subvencioni. Të gjithë qytetarët, pasi kanë aplikuar, duhet të presin një përgjigje nga Fondi i Kosovës për eficiencë të energjisë. Të gjithë ato aplikime që janë në rregull në fazën e aplikimit, marrin një letër të paraaprovimit, të cilën duhet ta nënshkruajnë dhe ta kthejnë në Fondin e Kosovës për eficiencë të energjisë. Në momentin që këta qytetarë marrin dritën e gjelbër për të se mund të fillojnë punimet, ata kanë kohë deri në 6 muaj që të kryen këto punime. Kur ata e konsiderojnë që kanë kryer punimet, atëherë lajmërojnë fondin dhe dërgojnë të gjitha dokumentat të cilat janë të kërkuara në bazë të thirrjes publike që dëshmojnë kryerjen e këtyre punimeve. Pastaj Fondi i Kosovës për eficiencë e energjisë dërgon për verifikim ekipet e tyre për verifikim për të parë nëse këto punime janë kryer ashtu siç ka aplikuar qytetari dhe për çka e ka marrë letrën e paraaprovimit. Në rast se se komisioni vlerëson se këto punime janë kryer sipas kësaj marrëveshje, atëherë fillon procedura e disbursimit. Kriteri bazë i këtij subvencionimi ishte që shtëpia të jetë e banueshme dhe në 21 nga 24 muajt e fundit, kriteri bazë i këtij subvencioni ishte që shtëpia të jetë e banueshme dhe në 21 nga 24 muajt e fundit ka konsumuar energji elektrike prej së paku 250 kWh për muaj. Ky projekt është mbështetur nga Bashkimi Evropian në kuadër të programit IPA PAKO për mbështetjen e energjisë, i aranzhuar nga Qeveria e Kosovës dhe i zbatuar nga Fondi i Kosovës për eficiencë të energjisë. Shoqëria civile kërkon nga qeveria që të formoj ministri të familjes në të cilën do t'i kushtoj kujdes më i madh grave të papuna që kujdesen për fëmijët, për kujdesin ndaj të moshuarave dhe personave me aftësi të veçanta. Derisa thonë se kjo praktik përdoret në shtetot e zhvilluara, ato shtojnë se ministria e familjes do të ndihmonte në politika edhe për rritjen e natalitetit. Në këtë kohë kur po konsiderohet se familjet kosovare po kalojnë në përvështirësi të ndryshme, një dikaster të veçantë për familje në kuadër të qeverisë po e shet të nevojshëm shoqëria civile. Kryetari i Lëvizjes Qytetare Demokracia Konservatore, Abdulla Krinaku, tha se me themelimin e Ministrisë së Familjes do të hartoheshin politika të mirëfillta për zhvillimin e familjes. Sipas tij, një propozim konkret është subvencionimi i nënave të papuna, të cilat kujdesen për fëmijët.
Duhet me mendu domosdoshmërisht për një tërsi mekanizme acele do të alecojnë që ndryshmërin e familjes tonë. Në këtë segment, një prej propozimeve, përshka që kemi dhonë disa propozime ndryshme, cilat e ndimojnë ose e forcojnë familjen, një prej tyre është edhe subvencionimi i familjeve përkatësisht i nonave të cilat kanë më shumë se 3 fëmijë e më shumë. Ideja është ju e dini që qeveria e Kosovës e ka një vendim që deri në 6 muaj ose 7 muaj subvencionohen më shumë prej 170 euro, ndërsa ne kemi propozuar që për nonat të cilat i kanë më shumë se 3 fëmijë të ketë një subvencionim afatgjatë përkatësisht të paguën ose të kompenzohen ose të subvencionohen në vlerën e një pagë minimale për periudhën e kohës ato për kujdesen për fëmijë. Klinaku tha se idenë e formimit të këtij dikasteri e kanë shtruar edhe me deputet të Kuvendit të Kosovës të partive të ndryshme, megjithëse ai pret që kjo ide të mbështetet më shumë nga partitë e djathta. Qëllimi tjetër krahas gjithsoj është edhe nxitja e natalitetit në Kosovë, për shkak se shifra flasin se kemi rënje të natalitetit. Edhe Besa Luzha, profesoresh dhe aktiviste për të drejtat të njerëzit, konsideron se formimi i Ministrisë së Familjes do të ndihmonte përmes subvencionimit edhe gratë që kujdesen për fëmijët. Tema e punës së papaguar, e cila kryhet më shumë nga gratë, është një çështje kështu që diskutohet globalisht. Në vendet e zhvilluara kjo është arrit, edhe për shembull në ato vende ku ka një mirëqenie sociale prekuar një 7000 mirëfillt social, edhe puna që bëjnë kushdo, qoftë burri, qoftë gruaja në shtëpi, domethënë sepse njëri punon, tjetri për shemb vendos me i zhvillua ato aktivitete që janë të nevojshme për një mirëmbajtje në shtëpi, kujdesin ndaj fëmijëve, kujdesin ndaj moshuarve shpesh, sidomos te na në Kosovë. Mendoj që është një punë e cila nuk vlerësohet dhe është e padrejt, sepse sado që nuk shkon në vend të punës dikun, megjithatë ajo gru ose, po them raste të jashtëzakonshme ndoshta edhe ndonjë burr, kryen një veprim. Dhe ajo duhet një farmyre me u monetarizu ose me pas një vlerë. Formimi i Ministrisë së Familjes është i nevojshëm edhe si pas ekonomistit Mustaf Kadriaj. Marë për bazë zhvillimin e hafshëm të ideve liberale si nivel të ekonomisë, pa ashtu të shoqërisë, vlerësoj që është i nevojshme për faktin që është ka filluar do të kurët familje për faktin që nemën të asaj të orientimit familjes dhe planifikimit familjar, pra ka rënë natalitetin në familje. Në këtë drejtim, vlerësoj që është nevojshme kujdesi më i madhe ndaj familjes. Qëllimi është që edhe nëse krijohet, mos të jetë vetëm një lloj koloriti i ministrive, por ta ketë efektin e vetë, sepse është diçka shumë domethënëse, sepse është një pyetje familje. Jo vetëm për familjen, por edhe për shtetin, përdorimi i lëndëve narkotike nga të rinjtë vazhdon të jetë një problem shqetësues. Aktualisht në Kosovë janë 20.000 përdorues të drogave. Sipas institucioneve përkatëse, mosha mesatare fillimit të përdorimit të lëndëve narkotike është 16 vjet. Përdorimi drogës apo lëndëve të tjera narkotike është një dukuri mjaft e përhapur në Kosovë. Numri përdoruesve të drogës në Kosovë është në rritje, ndërsa konsumues gjithnjë më të shpesht po bëhen adoleshentët. Kështu thonë në qendrën rehabilituese Labirint, e cila merret me trajtimin e përdoruesve të lëndëve narkotike. Fakt edhe më i madh shqetësues sipas kësaj qendre është se mosha e përdoruesve aktualisht është më e vogël në krahasim me vitet paraprake. Aktualisht në Kosovë ne besojmë se janë dikon rreth 30-40.000 përdorues aktiv të drogave. Mosha mesatare e fillimit përdorimit drogave në bazë të databazës sonë është 16 vjeç aktualisht. Këto mosha kanë rënë ndjeshëm, nëse i krahasojmë me 3 vitet e fundit për shembull, në vitin 2019 mosha mesatare e fillimit përdorimit ka qenë dikon rreth 18 vjeç. Tani më për 4 vite ka rënë në 16 vjeç. Aktualisht kanabisi, njëtë si marihuana ose kanabisi, është droga më e përdorur jo vetëm Kosovë, po thuajse në gjithë botën. Pas kanabisit, për neve mjaft shqetësuese në Kosovë, aktualisht është përdorimi i drogës tipit kokainë. Aktualisht kokaina është ndër drogat më problematike tani më në Kosovë. Personat me varësi nga narkotikët trajtohen në klinikën e psikiatrisë, në mungesë të një institucioni të veçantë. Drejtori i klinikës psikiatrike Faton Kutlovci tregon se ka rritje të numrit të rasteve të përdoruesve të drogave që kërkojnë trajtim në këtë klinikë. Në kuadër të klinikës ka shumë kërkesa për trajtim.
Por duke qenë se ne mund të bëjmë vetëm detoksimin dhe trajtimin këtyre personave nën kupton edhe rehabilitimin. Dhe kjo nuk mund të kryhet në Kosovë. Kjo ndikon që numri të jetë më i vogël se sa kërkesat. Aktualisht kemi të mbushur mbi 70% të kapaciteteve në raportin prej 12 shtretërve. Numri këtyre personave që kanë kërkuar ndihmë në klinikën e psikiatrisë ka shënuar rritje ndër vite, duke shënuar një rënje në vitin 2020 për shkak të pandemisë. Por nga viti 2021 kemi rritje, sidomos vitin e kaluar dhe këtë vit. Aktualisht në klinikën e psikiatrisë ka kushte vetëm për detoksimin dhe kozgjatja këtij trajnimi nuk është më gjatë se 2 javë. Ndërsa si pas psikologëve, njëri nga faktorët që detyran personat të konsumojnë lëndë narkotike janë problemet në familje. Simptomat mund të jenë qofshin në aspektin fizik, në aspektin mendor. Në aspektin mendor kemi të më thënë prej me të letave, nëse zga buqisht aty pytja dhe prej problemeve mendore, prej nga me të letave ato të stresit, do të thot deri te mund të kalu deri në psikoz, ku mund të shoqëron me deluzione dhe halucinacione. Probleme me ankthin, me shqetësimet shumëta, dridhje për shkak të fizike, duke filluar prej faktorit që unë mendoj që është primar, familja, qofshin ato konfliktet brenda familjes, mund të shkaktojnë një person ta çojnë ta orientojnë në një rrugë të deviante. Do fillon përmes konsumimit të substancave narkotike që ta ndil lehtësinë për veten dhe shkon duke u thelluar, do të duke rritur dozën, shkon duke u thelluar dhe krijon një varësi e cila pastaj më vështirë është nxjerrët prej asaj. Por trajtimi do të thotë shumë i vështirë, edhe shumë afatgjat. Në krahasim me vitet paraprake, numri i përdoruesve të drogave në vendin tonë është dyfishuar, ndërsa vetëm në 6 mujorin e parte këtij viti 80 përdorues të drogave kërkuan trajtim në klinikën e psikiatrisë të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës. Shikues të nderuar, këtu e përfundojmë këtë edicion informativ. Për informacionet më të reja klikoni edhe në portalin tonë rtv21.tv. Mirupafshim.